Një ndër plagët më të mëdha, të përgjakshme, por edhe më të pabesa, që është kryer ndaj shqiptarëve të Kosovës është masakra e Tivarit. Për këtë, studiuesi Uran Butka në këtë përvjetor promovon librin Masakra e Tivarit dhe përgjegjësia e shtetit shqiptar. Për këtë masakër të projektuar dhe të realizuar nga pushteti komunist jugoslav në muajt mars dhe prill 1925, studiuesi Uran Butka sjell dokumente edhe nga arkivat e huaja. Një nga arsyet e këtij botimi është që të zbulohet e vërteta, sepse deri tani nga të gjithë shtetet përkatëse ose përgjegjëse është mbuluar, është fshehur e vërteta historike, për arsye politike, po dhe për arsye të tjera. Risi tjetër është marrja e dokumenteve nga arkivat britanike, amerikane dhe të Kosovës. Nuk mungojnë as 30 intervista me të mbijetuar të masakrës dhe listat e njerëzve të vrarë, për të cilët nuk fritet akoma nga shtetet përkatëse. Rrëfen pikërisht këtë kalvarin e jashtëzakonshëm që kaluan që nga Kukësi deri në Shkodër dhe përtej. Dhe po ashtu edhe në Tivar ku vranë vetëm në qytetin e Varrit 1560 shqiptarë, ndërsa në të gjithë rrugëtimin për Shqipëri u vranë 1000 shqiptarë, janë dokumentat shqiptare tua. Masakra e Tivarit u projektua dhe u realizua nga shteti komunist jugoslav, por edhe me ndihmën e shtetit komunist shqiptar. Të dy bashkëpunuan dy ministrit e brendshëm, Rankovici me ministrin e brendshëm shqiptar, dhe me Enver Hoxhën që e organizoi gjithë marshimin që nga të kolonave që vinin, që shkonin nga Kosova, që shkonin drejt të Tivarit, e realizuan që këto kolona prej 13.050 shqiptarësh të kalonin në për Shqipëri, që nga Kukësi, Emerat, dhe në Shkodër dhe në Tivar, në mënyrë që të vritëshin po në teritorin Shqipërisë, pra të kishin edhe një ngarkesë tjetër ndaj shqiptarëve. Por çfarë duhet bërë për zbardhjen e kësaj ngjarjeje? Mendoj që edhe shtetet përkatëse, duke filluar nga Serbia, Malizi, edhe shteti komunist shqiptar, ta njohin në mënyrë që të kalojnë në atë që quhet mirëkuptimi, paqja midis popujve, jo vetëm të Ballkanit, por të Evropës. Libri promovuan në sallën UNESCO të Muzeut Historik Kombëtar.